Majoranca është e vendosur të ndërhyjë në ligjencë themeltare të shtetit për të vendosur një mekanizëm zhbllokimi në lidhje me ceremoninë e betimit të anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Një ditë pasi Komisioni i Venecias rekomandoi që kufizimi të drejtës së presidentit për betimin e gjyqtarëve të bëhet në kushtetut, e jo me ndryshim ligje, si që ishte tentativa e pare majorancës, numri 2 i socialistëve Tauland Balla ka deklaruar se opinioni Venecias do të zbatohet. Në bashkëpunim me opozitën parlamentare, të cilët gjej rastin të shtri dorën e bashkëpunimit dhe të komunikimit për të gjetur sa më shpejt modalitetet dhe mekanizmat parlamentar për të adresuar, Komisioni Venecias është shumë i qartë në rekomandimin e vet, pra e bën të domosdoshëm adresimin e kësaj çështje, sepse në të ardhmen presidenti i Republikës nuk mund të ketë më të drejtë që pasi ka skaduar afati 30 ditor të mos ia ofrojë betimin një antar i zgjedhur në rrugë institucionale dhe ligjore. Balla theksoi se opinionit e Venecias duhen lexuar me kujdes, se jo si tifoz të një ekipi të kategorisë së tretë. Megjithatë, dy rekomandimet e ekspertëve të Venecias kundër shkarkimit Ilir Metës si presidenti i Republikës duket se kanë sjellë një tërheqje tek majoranca. Duhet kujtoj që shkarkimi i presidentit nuk kërkon thjesht dhe vetëm 94 vota në Kuvendin e Shqipërisë, por kërkon edhe një certifikim nga ana e gjykatës kushtetuese. Dhe në këtë kënd vështrim, ajo që është më shumë e rëndësishme për ne është të kemi sa më shpejt një gjykatë kushtetuese funksionale, sesa konsiderimi i procesit shkarkimit presidentit si një qëllim në vetvete. Kryetari i grupit parlamentar socialist komentoi edhe opinionin e Venecias për ligjin e medjave online, duke theksuar se qeveria nuk tërhiqet nga krijimi një kuadri të ri ligjor, por duke respektuar rekomandimet e ekspertëve. Ne kemi filluar punën për të një reformim tërësor, qoftë autoritetit medjave audiovizive, pra për mënyrën e përzgjedhjes për të garantuar depolizim, por edhe një institucioni tjetër, sikurse është Këshilli Drejtues i Radiotelevizionit Shqiptar, për të larguar çdo lloj ndikimi politik, kompromise të ulta politike që i kanë bërë këto borde aspak profesionale. Mbetet për të parë se çfarë ndryshimesh ligjore do të realizojë majoranca pas publikimit të dy opinioneve të Komisionit Venecias, opinione të cilat nga presidenti dhe opozita u komentuan si fitore mbi qeverinë.